Rikthehemi sërish së bashku të dashurmish për të kaluar në këtë pjesë të dytë të emisionit ku ju siç e dini, ju thash edhe në hyrje në fakt që do të flasim për gjëra të bukura dhe do të kem të ftuar special. Tashmë e dini që Nexi dedikohet të gjithë të rinjve, gimnazistë ose jo, të cilët janë në atë periudhën e tyre të jetës më të bukur, por ndoshta nga ana tjetër edhe emocionuese. Një prej tyre është edhe Miki. Do të them kështu shkurt Miki. Okej, okay, perfekt. Përshëndetje. Përshëndetje, kënaqësi që jam këtu. Faleminderit shumë që jemi ne sot për ndarë disa emocione ndoshta të dikujt që le të themi nuk studion si gjithë të tjerët në gjimnaz. Le të themi, okay. Një shkollë profesionale se përket IT-s, sigurisht publike, dhe nga ana tjetër shumë profesionale, është fjala ndoshta më e duhur. Si u gjende mes, le të themi, një ndryshimi nga të tjerët? Atëherë, mua shkollën më prezentuan në vjetë kur kam qenë në klasë të ndënë, sepse jam viti parë pa. Për momentin. Si fillim, nga që pasionim ishte shumë i zjarrt për informatikën, do më thënë edhe në familje, kur më kërkonin ndo një ndim në telefon ose ndo kompjuter, do më thënë, më kërkonin ndim edhe unë ndimoja, edhe këtu vërtetova që kisha një aftësi shumë të mirë për informatikën edhe thash pse mos ta vazhdoj edhe në gjimnaz. Edhe kështu të vazhdoj edhe për shkollën e lartë. Pse mendon që e ke paske vendosur? Që po, e ka vendosur bosh. Pse mendon që të rinjt po apasionohen ke shumë pas informatikës? Është unë kam bërë një temë specifike ku ke qenë prezente, që pse të rinjt po shkojnë drejt programimit? Domethënë është një profesion i cili na sjell shumë ardhurë. Apo e ke atë pasionin që si shtithe unë gjithmonë ndihmoj me telefonin kur ka një problem? Shiko, atëherë jemi në një kohë ku informatika është kudo. Informatikë mund të bësh edhe në ndërmjet telefonit që mund të lexosh shumë gjëra edhe ndoshta ta kuptosh aty. Është bërë si pjesë e pandashme ndoshta teknologjia. Po, është pjesë e pandashme se tashmë kanë filluar edhe fëmijët e vegjël të mësojnë informatikë edhe duam s'duam dhe ne të mëdhenj të mësojmë ose gjyshërit ose prindrit edhe është nevojshme. Duket sikur kemi lindur, jemi një brez që kemi lindur me atë telefonin në përduar, them unë shpeshherë për prezanton dhe është e paevitueshme. Është një ndër degët ndoshta edhe më të preferuara informatika, domethënë është profesioni i sa ardhmes, thënë kështu shkurt. Po. Është nuk diskutohet. Po të gjithë duket sikur do drejtohemi dashur pa dashur tek ky profesion. Po. Ndoshta është edhe ndër më të kërkuarit. Është të vështirë ndoshta pjesën e fakultetit, sikur ndoshta lëndët të do fillojnë të vështirësohen më shumë, apo je nga ato individ që thua nuk mendoj se jam vit parë akoma hy kur të vi fakultetit. Në fakt un si person vet kam një karakter që mendoj shumë për të ardhmen edhe planifikoj shumë për të ardhmen edhe përpiqem që të bëj gjëra që ti hap rrug të ardhmes time, edhe pse e di që degë informatikës është shumë e vështirë, po në qoftë se kemi shumë pasion nuk e llogarit fare këtë pjesë. Po, është shumë e vërtetë, është ajo shpreha klishe që ne nuk duam ta themi se është bërë klishe, po nga ana tjetër shumë e vërtetë që nëse bën atë që do, nuk do të lodhesh, nuk do të pikërisht ndonjëherë. Shumë e vështirë, por nga ana tjetër edhe dukshëm një profesion çunash. Ndër të paktat goca besoj që je që e zgjedh, ndoshta shoqjet e tua nuk e kanë qef. Si e gjendur kështu të pyesin, po ç'ne, se duket kështu si në fakt mua të flas personalisht mendimin tim, domethënë është shumë e gabuar kjo anë, sepse kam kuptuar që edhe ne vajzat kemi shumë mundësi për të mësuar informatikën, jemi shumë të zgjuara, edhe më duket shumë e padrejtë që vetëm të konsiderohet si vetëm tek për meshkuj. Ndërkohë që edhe ne vajzat mund t'ja dalim. Kam qenë vetë ajo që në fillim kam pasur para se të futesha në gjimnaz tek Gjergj Canco, kam pasur shumë frikë me veten time që a doja dal, a do jetë shumë e vështirë, edhe mendoja që do vinte një moment që do lija dorë, do hiqja dorë, domethënë, edhe nuk do arrija dot. Por sa u futa në shkollë kisha një mbështetje jashtëzakonisht të madhe nga mësuesit. Kisha një mbështetje të madhe edhe nga drejtoresha vet, më thoshte që nëse ke nevojë për diçka, do jem pranë, më thuaj, nëse ke nevojë për orë shtesë për të mësuar, nëse ke nevojë për ndonjë zysh, atëherë na thuaj dhe domethënë mbështetja ka qenë maksimale. Edhe aty u qetësova me njëan dhe thash okay, nuk do jetë kaq e vështirë sa e mendova. Je pjesë e ekselentëve të klasës, besoj, po që është gjithmonë ajo ideja e mesatarës 10.00. Të mërzit që je aty te 9.8, atë 9.9 më ke thënë. Atëherë nuk më mërzit, madje më bën të ndihem mirë. Të punosh ndoshta edhe më shumë. Po, më bën të ndihem mirë sepse është si një shpërblim për ato orët e vona të natës që mësoj për informatikën ose për lëndë të tjera edhe. Sa orë në ditë mëson?
Është të shtërë, ndoshtë të thua, është pak e shumë. Në thëmë të drejtë, nuk është se kom menduar, ose jo, nuk kom e haritur fare, se kur futesh edhe mëson hap libra, të humbet. Edhe nuk më thëmë kujton që ke bërë 10 minuta, ndërkohë që kanë kaluar një orë, një orë në gjithë. Vetëm një lëndë. Vetëm një lëndë, kuptohet. Po nga ana tjetër merr edhe shumë kohë. Të del ty koha se kur e shek kështu informatikën duket si një lëndë shumë e vështirë, që je mes numrash, aty shifrash, aty kolde, gjëra unë të paktën këtë ide kam për informatikën si një njerëz që nuk ja thot, apo si ndoshta edhe shumë nga publiku dhe thua sa e vështirë këta nuk kanë kohë të dalin të pinë kafe. Jo, nuk e lanson dot kohë. Po, po. Neve kemi një fat të mirë, se ne si shkollë kthehemi herët në shkolla. Edhe kur ikim direkt në shtëpi, sepse të rutinën e ditës, kur ikim direkt në shtëpi, bëj rutinën time, pastaj filloj mësimin. Edhe kur përfundoj, diku përfundoj nga ora 5:30, 6, edhe besoj se mund të dalë gjysore. Kështu që shpëtoj gjysore. Është e rëndësishme edhe kjo, se kam vënë edhe mësuesit e këshillojnë që ndonjëherë duhet një pushim i mirë. Një thirrje për mësuesit e tu që të shkoj 10.00 publikisht nëse do ta shohin këtë emision, sepse nuk ndihemi mirë, na kap fiksimi. Atë bëj thirrje mësuesëve të mia edhe profesorëve të mi që ti e pak më zemër mirë. Ka konkreta. Thuaj ja publikisht po ju atë. Të jem pak më zemër mirë. Faleminderit që ishëm edhe sot. Faleminderit që ishëm kënaqësi të përmja. Uroj edhe publiku i Next jetë kënaqur në shoqërinë tonë. Kemi marrë disa këshilla nga një nxënëse ekselente padyshim dhe nga ana tjetër që kishte shumë mesazhe pozitive për të dhënë për sa i përket profesionit që ajo ka zgjedhur në të ardhmen, që ka të bëjë me një ndër më të preferuarit me sa duket të gjithë gjimnazistëve informatika. Ne rikthehemi sërish pas pak me një tjetër moment shumë të bukur për emisionin tonë sot. Ju qëndroni me Next.